Jemi në qytetin e Skenderajit. Kemi ardhur të shkojmë në fshatin Kllodernic te veterani luftës Behgjet Abazaj. Te Behgjeti bashkë me Mërgimin dhe generalin Samil Ushtakun, sot shtëpia e tij ka përfundu. Ne po shkojmë me marrë familjen edhe me i qu të shtëpia e re. Me neve është edhe deputet. Mërgim, çka do më thonë për Mërgimin me shku me adhuru qelsat një luftetarit lirisë? Për mu është një ndjenjë e veçantë për me ndihmu këtyre familjeve, pasi që e dim që ata janë kontribues më të mëdhej të asaj që ne sot jetojmë të lirë dhe gëzojmë të gjitha drejta që gëzojmë të popujt në liri. Kështu është nder dhe faleminderit që pikëzoni këtu familje dhe që u bëni sebeb shkaktar kryesor për me jetu një jetë normale në Kosovën tonë. Faleminderit, bashkë me deputetin shkojmë te familja e ju bamirës, Zoti kur mos i hupte ju shpërblet me gjitha të mira. Faleminderit. Apo dani mësafir? Po më që? Shini, e mirë, shesi. A e një mirë? Që shini? A e një mirë? Që e mirë? A e një mirë, shini. A e një shesi. Oke, a shkojmë? Shkojme. Behgjet, në emër Tjetimo Ballkanit, në emër atyne që kanë dhënë parën, ty për hajtë kohë shtëpia. Inshallah gëzën e adhurim e gëzësh. Unë kam derin qelsat me adhon Mërgimit e Mërgimi le t'ja jep kujden. Ndikojmë për përzë dhe adhurimin. Hajde adhurim. Ta kanë më mirë. Hajde adhurim. Mashallah. Mashallah. Sallan. Dhëmë gjumi. Adhurimi që tu? Adhurim? A ke zgjellë cili më kreveti? Që kje? Hajde. Fshati Kllodernic të veterani i luftës Behgjet Abazaj. Ne ishim para disa mujve e vizitum, pamjet i keni pa, sot kemi ardhur me adhuru qelsat edhe me abo përhaj shtëpinë e re. Inaugurohet shtëpia e veteranit luftës. Behgjet, ç'është ndihesh sot? Ndihem i lumtur, faleminderit për gjithë atyre që kanë kontribu për me realizu ëndrrën e fëmijëve të mi. Faleminderit edhe për te hoq personalisht, për generalit Samil Ushtaku, në zavans, Zotit Fadilnora dhe gjithë atyre që kanë kontribu. Shumë faleminderit. A kemi pas ma kollaj? Kam me pas më kollaj, se është një barë këgja e madhe, më ka jek përdom një barë mbi supe, shpresoj që doja dalim ma bashkëshorë të Behgjetit. Qështë të do shtëpia ne? Zoti e rujtë që na keni një mu, Zoti është përblivet. Kime pas ma kollaj të ashtë të nëndë me të? Apo mundi me hetu gëzimin të fëmijët e juj që u bonë me shpi? Po, dhe se këta të në ditë ndërshin që të rreshë. Po, mi e faleminderit për juve, për Isamis, për i Mërgimit, shumë faleminderit. Adhurim. Që kishe pas me thonë atyne që kanë dhënë pare më boti me shpisët.
Një Zot ju një botë, faleminderit që na keni ndihmuar. Sa vjet I ki adhurim? Zdojna me kajsën. 12. Adhurim. Sot e kem gëzim. Luqka, inshallah, kur të rritesh, ti e njek rrugën e Basit Halil, e bosh maj mirë se unë, e jo gjinësh afër aty në shka kanë nevoj. Janë lëtë gëzimi. Deputet, që kanë djenë deputeti sëtë? Unë personalisht e një vetën shumë mirë, po bona pjesë një dhurimit në shtëpie të një familje që kanë kontribu për lirinë e vendit dhe për pavarësinë, edhe po më bëni mundje edhe në mirë që po I bëni edhe tjerë të mëni që ka shtet, ka pavarësi edhe shoqëria e Kosovës, për ndihmuan këtë drejtim, falë donatorëve të juaj që e keni përfitu me besimin, me punën, me angazhimin e juaj. Falenderim I veçantë për ty që gjithmonë I gjindesh pranë këtyre familjeve edhe I ndihmon në nevojë. Që kështë për mi thënë dy fjalë për jetimat e Ballkanit? Fjalët janë pakta, unë besoj që gjithherë kemi pasur mbështetjen time si deputet. Është kënaqësi që me ka pjesë e këtij karavanit të madh ndihmës. Do thotë kemi pasur gjithmonë mbështetjen time personale, po besoj edhe që keni edhe gjithë popullit. Faleminderit shumë. Na një herë lusim Zotin që populli shqiptar t'i përmirësohet situata sociale dhe mos kemë nevojë për me trokitë dyrët e tyne dhe me pa hallin dertin dhe me pa mbi gjitha lot në sytë të tyre. Sidomos në veçanti ata që kanë kontribu për këtë vend, inshallah Zoti bën gjithë ata që me janë gjitë dorën dikuj tjetër. Nuk ngelet gjë tjetër vetëm me mergimin me jauru edhe një herë shpinë e re për haju kohët. Lusim Allahun xhaleshanu ju bamirës që keni dhënë mjetet e juja për mu realizu kjo mirësi të gjeni në këtë botë edhe në botën tjetër ngëzimin e familjeve t'juja. Shtëpia e pat pamjet, po shihen e bukur e mirë e madhe. Listat e donatorëve si gjithmonë do t'i gjeni në faqen e shoqatës tonë në publikimin e kësaj familje. Nuk ngelet gjatë tjetër vetë se me ju thonë unë Halil Kastrati, stafi jetimat e Ballkanit me deputetin afër meje, ju përshëndesim dhe shumë shpejt shihemi në ngëzimin e familjes tjetër. Përhaj.